nderuar shikues, përshëndetje. Jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Presidentja Vjosa Osmani në samitin e Kopenhagës për demokraci, tase BE e NATO mbetën ndër aleancat më të rëndësishme të njohura në historinë moderne. Ajo theksoi se për Kosovën e ardhmja në familjen euroatlantike është vetë realiteti që do ta fortifikojë demokracinë, sigurinë tonë në shtëpi, në rajon dhe më tutje. Dëshmitar të një sulmi të pandalshëm ndaj vlerave demokratike nga autokratët që e shohin demokracinë si kërcënim të drejtë për drejtë ndaj ambicieve të tyre, por sa më e madhe të jetë dëshira atyre për ta minuar demokracinë, aq më i fortë duhet jetë vendosmëria jonë për ta luftuar. Jam e bindur që demokracia është po aq e fortë sa vullneti i popujve për ta përqafuar, aq sa është e vendosur vullneti ynë për ta luftuar. Dhe rezistenca ynë ndaj atyre fuqive që duan ta minojnë. Jam krenare që të qëndroj në këtë podium të sotëm për të ndarë me juve një këndvështrim në historinë e Kosovës si tregim i shpresës, si tregim i demokracisë që jep rezultat. Demokracia më e gjallë në rajonin tonë është testament i vërtet i asaj se si fati i një popullit mund të transformohet ku i jepet një rrugtim drejt pavarësisë, lirisë e demokracisë, duke dalë nga hiri i një lufte gjenocidale. Prezidentja Vjosa Osmani ka kujtuar 25 vjetorin e masakrës në Qyshk, Zahaq, Labjan dhe Pavlan. Osmani ka thënë se forcat e regjimit gjenocidal serb vran e masakruan barbarisht 44 civil në Qyshk, 17 në Zahaq, 21 në Pavlan dhe 13 në Labjan, duke theksuar se sikurse në çdo masakër kudo në Kosovë, synimi i forcave kriminale ishte shfarosja dhe spastrimi etnik i shqiptarëve. Ndërkaq kryeministri Albin Kurti bëri homazhe te lapidarët në fshatrat Qyshk dhe Pavlan dhe te varrezat në Zahaq dhe Labjan. Edhe kryetarja i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradina i ka kujtuar 102 shqiptarët e ekzekutuar në masakrën e Qyshkut, Zahaqit e Labjanit. Ai ka kujtuar dhe prerët e kësaj ane të rënë në betejat të ndryshme të UÇK-s. Kryeministri Albin Kurti theksoi se kjo masakër është kryer në emër të Serbisë, andaj ajo duhet të japë përgjegjësi për këto krime, për dëbimin e civileve shqiptar, shkatrimin e pronave, si dhe për vrasjet dhe vjedhjet gjatë zhvendosjes së dhunshme. Kjo masakër është kryer në emër të Serbisë. Andaj Serbia duhet t'ia përgjegjësi për këto krime, dëbimin e civilëve shqiptar, shkatrimin e pronave, vrasjet dhe vjedhjet gjatë zhvendosjes së dhunshme. E drejtësia ka bërë shumë hapa të vegjël e fort të ngadalë. Për disa prej këtyre vrasjeve, në vitin 2010 në Beograd, u ngrit një akt akuzë për 11 anëtar të detashmentit të 177 të ushtrisë territoriale të ushtrisë jugoslave të njohur si Çakallok. Dëshmuan 116 dëshmitarë. Në akt akuzën tha se vrasjet u kryen në mënyrë mizore dhe timzore. Kjo është një dëshmi se rruga drejt drejtësisë së plot mbetet ende e gjatë. Vetëm Toplica Miladinović është dënuar me dënim maksimal. Bashkimi Evropian ftoi Kosovën dhe Serbinë në takimin e radhës për të mërkurën. Zyrtarët e BE-s konfirmojnë se takimi mbahet për vazhdim të bisedimeve për gjetjen e zgjidhjes së përkohshme lidhur me vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës për përdorimin e valutave ku përfshihet edhe dinari serb. Ndërka që emisari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak ka thënë se po synojnë të gjejnë një zgjidhje të përkohshme dhe të qëndrueshme për ata që preken nga rregulloria e Bankës Qendrore të Kosovës. Nën sekretarja shtetit amerikan për diplomaci publike Elizabeth Allen nga data 12 deri me data 20 maj do të zhvillojë vizitë në Bosnjë, Serbi, Kosovë e në Maqedoninë e Veriut. Siç njofton Departamenti Amerikan i Shtetit, qëllimi i kësaj vizite është thellimi i partneritetit me vendet e Ballkanit Perëndimor dhe shtyrja përpara qëllimeve për bashkëpunim rajonal dhe integrime evropiane.
Në Kosovë, diplomati amerikane do të takohet me presidentin Vjosa Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti. Zëvendës kryeministri Besnik Bislimi, gjatë qëndrimit në Budapest, ka qenë i ftuar në Institutin Hungares të Çështjeve Ndërkombëtare, ku ka ligjëruar dhe bashkëbiseduar me përfaqësues të institutit, me diplomat, me njohës të Çështjeve Ndërkombëtare e me student. Në njoftimin e lëshuar nga zyra kryeministrit, thuhet se gjatë fjalës hyrëse, Bislimi ka përmendur punën e përpjekjes si dhe rëndësinë e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, pastaj shkallën impresionuese të uljes së papunësisë në vend, si dhe rritjen ekonomike dhe indikatorët makroekonomik pozitiv, të cilët përmirësuan performancën e shtetit në 3 vitet e fundit. Ai ka përmendur edhe procesin e regjistrimit të popullsisë që pritet të përmbyllet këtë të premte, thuhet mes të tjerash në njoftim. Me rastin e 76 vjetorit të ditës së pavarësisë së Izraelit, ambasadorja Tamar Ziv ka shkruar në platformën X, ku ka falendëruar Kosovën për mbështetjen për Izraelin, marë parasysh edhe vështirësit që po kalon vendi. Në Komisionin për Arsim, Shkencë, Teknologji, Inovacion, Kultur, Rini dhe Sport u shqyrtua vendimi i qeverisë për miratimin e statutit të ri të Universitetit Publik Hasan Prishtina. Ministri i Arsimit Arbriana Gavci ka thënë se duke pasur parasysh rëndësinë e këtij statuti dhe nevojën emergjente për intervenime, duhet të bëjmë përmirësime të performancës në arsimin e lartë. Ajo i ka ftuar antarët e komisionit që ta miratojnë sa më parë këtë statut edhe të hapin rrugë për ndryshime të rëndësishme. Rektori i UPS, Qerim Qerimi, ka thënë se statuti i fundit, ai që është në fuqi i universitetit, është miratuar në vitin 2012. Sipas tij, janë marrë statutet e universiteteve evropiane që kanë shërbyer në radhë të parë si model dhe ekspertët janë përqendruar kryesisht në identifikimin e ndryshimeve dhe plotësimeve që kanë pasur statutet e këtyre universiteteve. Fondacioni Hasan Prishtina në bashkëpunim me Parlamentin Studentor kanë mbajtur aksion simbolik para kuvendit në kundërshtim të heqjes së emrit të heroit kombëtar Hasan Prishtina nga Universiteti i Prishtinës. Stërnipi i Hasan Prishtinës, njerëz drejtori i Fondacionit Mehmet Prishtina, thanë se kjo nismë e keqe ka filluar që një vetë dhe se ka më shumë karakter politik, ndërsa shtoi se në paaftësi për t'i zgjedhur problemet politike, këta sulmojnë figurat. A i theksoj se heqja e emrit të Hasan Prishtinës po bëhet me kërkesat të parësyeshme, të pabaza dhe ilegale me të cilat duhet të merret prokuroria. Edhe Florendra Musa nga Parlamenti Studentor tha se kundërshtojnë këtë nismë për heqjen e emrit të Hasan Prishtinës. Katër persona u plagosën nga sulmet e reja ruse në qytetin e shkatruar të Harkivit në vej lindje të Ukrajinës, ndërsa sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken ka arritur në Kiev. Një burrë dhe tri gra u plagosën në bombardimet nga forcat ruse të martën, ka njoftuar Olesin e Buhov, guvernatori rajonit të Harkivit, në aplikacionin e mesazheve Telegram. Ai ka thënë se Rusia sulmoi qytetin e dytë më të madh të Ukrainës me bombat e saja të reja UMBP-D30, bomba të drejtuara me precizion të lartë, të montuara të epokës sovjetike që sillen si raketat e dirigjuara. Ditët e fundit, Rusia ka bërë presion me sulmin e saj toksor në veri të rajonit Harkiv, dërsa sekretari amerikan i shtetit, Antony Blinken, ndodhet në Ukrainë, kur armët amerikane kanë filluar të arrijnë në vijën e parë të frontit. Vizita vjen dërsa vendi po përpiqet të frenojë një inkursion të madh rus pranë qytetit të dytë më të madh Harkiv. Ofenziva ndërkufitare është një nga sulmet më të rëndësishme toksore ruse që nga fillimi i luftës. Sekretari Blinken, i cili arriti në Kiev me tren, po takohet me presidentin Zelensky dhe zyrtar të tjerë. Ardhja e kryet diplomatit amerikan shënon 3 javë që kur Kongresi amerikan më në fund miratoi paketën e rejtë ndihmës prej 61 miliard dollarësh për Ukrainën. Një zyrtar i lartë amerikan thot se armët e financuara nga Amerika që vijnë tani në vijën e frontit përfshin interceptorët e mbrojtjes ajrore, artilerinë dhe raketat e dirigjuara me precizitet të lartë dhe rrezet të gjatë veprimi Atakams.
Të nderuar shikuesi, ishte kjo të ra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Sigurisht për këto dhe informacionet më të reja të ditës, do të takohemi në edicionin e orës 15:00. Ne ju falenderojmë për vëmendjen, mirëpafshim.